Po më thirrë synetlik, shka i kall atë. Edhe, edhe ato kjo, E edhe, kall synetlikin, edhe ato a? është një i E më dasmë, thirrë kanagjeq. edhe në Kanagjeq, në normal është, Në ditëlindje a shkon? edhe në ditëlindje, Në myzhde? edhe në myzhde. Alo! Shaip po dojnë. Hi! Me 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 Halo! From Taiwan. Taiwan! Qysh u ndjeve, qysh u ndjeve tash erdhën të Tajvanit edhe të faljan. Më përshëndetën, Qysh u ndjeve ti? mirë shumë. E, edhe në Tajvan po të njohin Shaip Ngjojnë, Imeri. ngjojnë, se këngëtaren ngjojnë të gjithë. Hajde njerëz. Të dashur miq që jena këtu e, në sheshin e Prishtinës, si zakonisht me një e, këngëtar të estradës tonë shqiptare, kosovare, ai është Shaip Imeri, e, VIP-a i estradës tonë. Shaip qysh je? Mirë, Qysh po kalon? mirë shumë. Shaip Imeri, uh, je këngëtar dhe uh, i zhanrit arkëtues dhe popullor Po. folkloristik të Kosovës. Po. Shaip, pyetja jeme sot është është çfarë uh, presin uh, adhuruesit e ti gjatë kësaj vere? Ë, Tonë presim, tash presim një kënaqësi, një dashur, edhe di që ato ku të shkoj e bëj atmosferë. E bën atmosferë. Po, jam i garant, atë kanë garant që ju, ju garantoj. E Ti garanton njerëzit më thirrë dasëm që ti kemi ja kall dasmën. Po. Po më thirrë synetlik, shka i kall atë. Edhe, edhe ato kjo, E edhe, kall edhe synetlikin, ato a? është një i E më thirrë dasmë, kanagjeq. edhe në Kanagjeq, në normal është, Në ditëlindje a shkon? edhe në ditëlindje. Në myzhde? edhe në myzhde, veç, Fejesa. në tana veç, veç, në sipas marrëveshjes në çmimit. Uh, ti këngëtar, uh, po flasim pak uh, më ndryshe sot, sepse uh, përpos dasmav, ti uh, edhe i përcjell edhe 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 kolegët e tu. Po. Çfarë mendimi ki për gjestin Big Brother? A, për gjestin, a për gjestin më ka ardhur shumë keq valla. Pse të ka Por keq? se ai Jozi çfarë goditje ta masi dul. Dha? Po goditje shumë, a shumë është e rëndë ajo. Unë për veten time po tham, e për tham për veten time, më pas kon unë, unë s'kisha mujt, unë s'kisha mujt me Halo! Halo! Shaip po dojnë. Hi! Me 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 Halo! From Taiwan. Taiwan! Yeah, from Taiwan. 你好，谢谢。 E, a, këto janë Tajvanit, po të njoh kanë Po, no, Shaip, njerëz vallahi jemi. pas kanë go Tajvanit ty. Shaip, çfarë këngë jap që sheknu gjitha adhuruesve tu, a, të muzikës tane, Të fjolla të gjestit që po ke të ti. gjesti, po. Edhe të gjesti. Unë, unë shumë është, unë është edhe për një që dy jemi shqiptar, pa, pa më parasysh, a jemi thjesht musliman apo katolik, na jemi shqiptar. Po. Na ashtu na na ashtu më shku në atë në atë mënyrë dhe ashtu. Po gjesti është një një djalë që li e ka lu shumë, e din ku mi prek njerëz ato që janë po flas për Big Qysh me Brother. ti gjesti ku më të preka? E, e din kur me qysh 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 mundet me qit pe taktit, qysh Ah, mund- kështu. Edhe ai dhe ai bravo i ku. Por ajo një goditje që Qysh u ndjeve, qysh u ndjeve tash erdhën të Tajvanit edhe të faljan. Më përshëndetën. Uh, qysh u ndjeve ti? Mirë shumë. E, edhe në Tajvan po të njohin Shaip Ngjojnë, Imeri. ngjojnë, se këngëtaren ngjojnë të gjithë. Bravo. Çfarë këngë e piknon shkurt pak, shumë pak, ama një veç një dy fjalë, edhe sa për më ta një zanin tan me në alkolik, ta zemrën. Në hajt, veç pak Shaip se ndasma, sa është sezona. Veç pak Shaip, shkurt bashkë me mu e kallmi. Hajde, bre, para as po ta prishi. Hajt. Dulelia të bonore shumë. Ani ani hajt e bonari, e ujin e kanë shti mrena, vallahi po hajt. Hajde, ashtu. Hajde. Dululia te bunari, dululia i nan te bunari, o. Por sa fort në kish marr malli, por sa fort ai nan kish marr malli, o. A e di oj dora me kon? Ai veç pak, edhe pak qëta. Oj dora me kon, oj dora me kon, ku e ke mindilin që ta kam van, Kundilin e kam, mindilin e ruj, ditën e mërkur me qata do të luje. Ku e ke mindilin që ta kam dhan Mindilin e kam, mindilin e mbaj Ditën e gjuma me qata do të kjoj. Ah, Shaip, mos kaj Shaip. Po veç po kesh, me se u kënaqëm.